Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në këtë tutorial të shkurtër mbi Photoshopin, elementët dhe funksionet kryesorë të tij. Photoshopi është një program I cili përdoret për editimin e fotove dhe të videove në mënyrë profesionale dhe në mënyrë shumë cilësore. Duke qenë se Photoshopi na ofron mundësinë e përpunimit të imazheve në mënyrë profesionale, është një ndër programet më profesional dhe më të përdorur nga fotografët, video editors, graphic designers, artistat të veprave 3D, si edhe arkitektët. Për të hapur programin, thjesht shkojmë tek ikona e programit në desktop dhe klikojmë dy herë. Ose në qoftë se nuk e gjejmë ikonën e programit në desktop, mund të shkojmë te Start menu dhe të kërkojmë aty duke shkruar Photoshop. Presim sa të hapet programi, pasi do pak kohë. Në momentin që e hapim programin, kjo është pamja që na shfaqet. Tek risën, siç mund ta shohim, na hapen dokumentat të cilët un kam punuar dhe edituar pak më parë. Nëse shkojmë te New File, na hapet një faqe ku mund të hapim një faqe pune të re. Nëse shkojmë tek Open, mund zgjidhim të hapim një imazh që ne kemi në desktop apo diku në kompjuterin ton, I hapim Open dhe do të na hapet ky imazh në faqen e punës. Por për të hapur një faqe të re pune pas një imazh, thjesht klikojmë tek ikona e Photoshop dhe automatikisht do të na hapet faqja e re e punës. Kjo është faqja standarde e punës në Photoshop. Lart kemi shiritin e menus, ndërsa poshtë kësaj kemi opsione të ndryshme për secilin tool që zgjedhim. Në anën e majt na ndodhen mjetet ose tools që përdoren më shpesh në Photoshop, ndërsa në anën e djathtë kemi gjithmonë panelin. Gjëja e parë që duam të bëjmë në momentin që hapim faqen e punës në Photoshop, shkojmë tek hapësira punëse dhe zgjedhim Essentials. Pasi sigurohemi që Essentials është zgjedhur, fillojmë punën me editimin e imazhit tonë. Gjatë këtij tutoriali ne do t'i marrim të gjitha toolsat së bashku një nga një për t'i shpjeguar dhe për t'i njohur se për çfarë shërben secila. E më pas do të marrim një foto konkrete për demonstruar se cilat janë disa nga aftësitë më kryesore që duhet kemi në Photoshop. Para se të shpjegojmë çdo tool one by one, dua t'ju tregoj dy trike të vogla. Siç mund ta vëmë re, në momentin që ne afrojmë mouse-in në një tool, na shfaqet ky preview I vogël I cili përmban emërtimin e toolit, si edhe një shpjegim të vogël se çfarë bën kjo. Në këtë rast kemi toolin Move Tool, pra mjetin lëvizës, I cili sipas shpjegimit na thot që mund të marri dhe të lëviz një mjet apo një shtresë të caktuar të imazhit. Dhe triku I dytë është se nëse në secilin tool mund të shohim trekëndshin e vogël. Nëse klikojmë anën e djathtë tek secili trekëndës do të na shfaqen disa opsione shtesë. Mjeti apo tool I parë që do të shohim është Move Tool. Pavarësisht se ne e përmendëm pak më parë, kur shpjegova disa nga triket kryesore, po e kapim përsëri, pra Move Tool është një tool apo mjet që ne e përdorim për të lëvizur një objekt të caktuar apo një pattern në imazhin ton. Ndërsa nëse klikojmë me anën e djathtë, shohim që përveç Move Tool kemi dhe Artboard Tool, e cila, nëse shkojmë tek Size, mund të shohim që kemi opsione të ndryshme se si do të na shfaqet imazhi në pajisje të ndryshme. Tangular Mark Tool. Kjo është një mjet I cili bën selektime në formën e një drejtkëndshi. Nëse e klikojmë anën e djathtë, shohim se përveç selektimeve në formën e drejtkëndshit, mund të zgjedhim Elliptical Mark Tool, Single Row apo Single Column, që të bëjmë selektime në formën e një rrethi, në formën e një kolone apo të një rreshti të caktuar. Lasso Tool. Mjeti lasso shërben për selektimin në fotografisë me dorë të lirë. Nëse klikojmë anën e djathtë, gjithashtu kemi mjetin e selektimit shumëkëndësh dhe mjetin e selektimit magnetik. Object Selection Tool, I cili është gjithashtu një mjet për selektimin e një objekti në imazhin ton. Ky tool e bën selektimin e objektit në imazh në mënyrë automatike.
Nëse klikojmë me të djathtën, gjithashtu na ofrojnë disa mundësi si Quick Selection Tool dhe Magic Wand, të cilat janë të dyja metoda selektimi në mënyrë automatike të objektit që ne duam të selektojmë në imazhin tonë. Crop Tool, I cili është një mjet për prerje që shërben për ta prerë imazhin sipas dëshirës. Opsionet e tjera që na ofron Crop Tool janë Perspective Crop Tool, Slice Tool dhe Slice Select Tool. Mjeti I radhës është Frame Tool, I cili përdoret për të krijuar një kornizë mbi një dokument. Ky mjet është shumë I rëndësishëm për web designers. Eyedropper Tool. Eyedropper Tool është mjet pikator I cili shërben për leximin e ngjyrave dhe njëkohësisht për zgjedhjen e një ngjyre nga imazhi. Nëse klikojmë me anën e djathtë, këtu kemi disa tulle të ndryshme, si për shembull pikatorja për imazhe 3D, pikatorja për fiksimin e një ngjyre të caktuar, mjeti vizore, mjeti për notes, si edhe mjeti I numërimit. Spot Healing Brush Tool, I cili përdoret për të hequr shenja apo njollat të caktuara nga imazhi ynë. Nëse klikojmë me anën e djathtë, në grupin e këtyre mjeteve bëjmë pjesë mjeti për rregullimin e njollave në mënyrë manuale, mjeti për mysues, mjeti për lëvizjen e përmbajtjes dhe mjeti për rregullimin e ngjyrës së kuqe në sy. Brush Tool, I cili është mjeti I furçës dhe është një ndër tulcat më të rëndësishme dhe më të përdorshëm për fotografët dhe piktorët. Ky tool shërben për ngjyrosjen e fotografisë. Nëse klikojmë me të djathtën, disa nga opsionet që na ofrohen janë mjeti laps, mjeti për zvendësimin e ngjyrës dhe mjeti për miksimin e ngjyrave. Clone Stamp Tool është një mjet që përdoret për kopjimin apo klonimin e përmbajtjes. Nëpërmjet këtij mjeti, neve mund të ngjyrosim me pjesë që janë kopjuar nga pjesë caktuara të imazhit tonë. Pra, marrim një imazh, e kopjojmë dhe bëjmë paste në një pjesë tjetër të imazhit ku dëshirojmë që ta shtojmë atë. Nëse shkojmë në anën e djathtë për opsione më të shumta, kemi edhe Pattern Stamp Tool, e cila është një mjet nëpërmjet cilit mund të marrim kopje dhe të bëjmë paste patterns të ndryshme të imazhit ton. Për shembull backgroundin apo diçka tjetër që neve duam ta kopjojmë. History Brush Tool është një tool, pra një mjet që shërben për kthimin e gjendjes së mëparshme të imazhit, nëse ne kemi punuar me brush dhe kemi bërë një ndryshim të caktuar. Nëse duam opsione të tjera, kemi edhe Art History Brush Tool. Eraser Tool ose mjeti si gom bën të mundur fshirjen të dhënave të fotografisë duke bërë ato transparente. Në opsionet që na ofron ky mjet, kemi gomën për fshirjen e backgroundit dhe Magic Eraser Tool. Gradient Tool është mjeti për ngjyrosjen graduale. Kjo shërben për shkrirjen e dy ngjyrave me njëra tjetrën në mënyrë graduale. Për shembull, nëse shkojmë këtu te ngjyra dhe zgjedhim të kuqen, japim OK dhe shohim këtu lart që kalimi nga e kuqja në të bardhë bëhet në mënyrë graduale. Në anën e djathtë shohim që kemi dhe paterna të ndryshme që mund të zgjedhim se si do të kalohet nga një ngjyrë në një ngjyrë tjetër. Nëse klikojmë me anën e djathtë, gjithashtu kemi Paint Bucket Tool dhe 3D Material Drop Tool, që janë disa opsione më të avancuara të toolit Gradient Coloring. Blur Tool ose ndryshe mjeti që turbullon imazhin. Blur Tool përdoret për të turbulluar një pjesë të imazhit. Dhe nëse shkojmë në opsione, gjithashtu kemi opsionin e Sharpen Tool, që është e anasjellta e Blur Tool dhe Smudge Tool. Zakonisht Blur Toolin e përdorim kur ne duam që të turbullojmë një pjesë të imazhit dhe ta vëmë tekstin në një pjesë tjetër. Për shembull, nëse kemi një foto me një pamje për fokusin e duam tek personi, I bëjmë blur backgroundin dhe lëmë personin të qartë. Dhe anës tjetër, nëse duam të fokusohemi tek pamja mbrapa dhe jo te personi, bëjmë blur personin dhe
Sharpen tool e përdorim për backgroundin. Dodge tool është mjeti për shmangje të pjesëve të errëta në imazh duke I shtuar dritë atyre. Në tulsat që na ofron Dodge tool është Burn tool e cila është anasjellta e Dodge tool që na shërben për errësimin apo hjezimin e pjesëve të imazhit, si edhe Sponge tool. Pen tool ose mjeti I stilolapsit shërben për të krijuar vija të drejta apo të lakuara sipas dëshirës. Ky është një mjet shumë I rëndësishëm kryesisht për arkitektët. Nëse klikojmë në anën e djathtë, disa nga opsionet që na shfaqen janë freeform pen tool që përdoret për të krijuar vija në dorë të lirë, curvature pen tool që na shërben për të krijuar vija të lakuara. Enter point tool që janë krijimi vijave në formën e spirancës për të dilitur vijat që kanë një pointing apo një spirancë në fillimin apo fundin e tyre, si dhe convert point tools. Horizontal type tool është një tool që shërben për të shtuar tekste apo emra të ndryshme në fotografi dhe imazhe tona. Nëse klikojmë në anën e djathtë, shohim që kemi disa opsione të tjera përveç Horizontal Type Tool, kemi Vertical Type Tool, Vertical Type Mask Tool dhe Horizontal Type Mask Tool, që janë lloje të ndryshme të shkrimit, duke u bazuar tek pozicionimi si edhe vizualiteti I tyre. Path Selection Tool është një tool apo mjet që na shërben për të selektuar një hapësirë apo një imazh që kemi shënuar me anë të stilolapsit. Në këtë tool mund të përdorim edhe mjetin e selektimit të drejtpërdrejt, nëse shkojmë te tooli dhe klikojmë me anën e djathtë. Pra na del Direct Selection Tool. Rectangular Tool, I cili është një tool që përdoret për selektime apo vizatime në formën e drejtkëndshit. Nëse klikojmë në anën e djathtë, mund të shohim që përveç drejtkëndshit kemi edhe forma të tjera si një trekëndësh, elips, polygon, line tool apo një custom shape tool që mund të bëjmë një formë të caktuar me dorë të lirë. Hand tool është mjeti si dorë që shërben për lëvizjen e sipërfaqes së fotografisë. Gjithashtu, nëse shkojmë në anën e djathtë, kemi dhe Rotate View Tool, e cila na shërben që nëpërmjet mjetit të dorës ta rrotullojmë imazhin tonë në drejtimin që ne dëshirojmë ta rrotullojmë atë. Zoom Tool, I cili përdoret për ta zmadhuar apo për ta zvogëluar imazhin tonë. Poshtë tulsave kemi disa butona. Butoni I parë është një buton I cili na rikthen në ngjyrat by default të programit, pra në ngjyrat kryesore të skedarit. Nëse klikojmë, na çon tek ngjyrat e bardhë e zezë, pra ne kishim të kuqe dhe ajo automatikisht na çon tek e bardhë e zezë. Ndërsa butoni I ngjitur me të është butoni I cili bën ndryshimin e ngjyrave të skedarëve me njëri tjetrin. Pra në këtë rast skedari I parë është ngjyra e zezë dhe skedari I dytë është ngjyra e bardhë. Nëse klikojmë të shigjetën, skedari I parë do të ketë ngjyrën e bardhë dhe skedari I dytë do të ketë ngjyrën e zezë. Përveç tulsave, shiritit të menus, si edhe butonave, kemi dhe panelin. Në panel, një nga funksionet më të rëndësishme është Colors. Te Colors, neve mund të klikojmë në një vend randomly dhe të zgjedhim një ngjyrë të çfarë doshme sipas dëshirës dhe preferencave tona apo për qëllimin të cilin ne po e përdorim. Gjithashtu kemi swatches, gradients dhe patterns, të cilat janë opsione shtesë të ngjyrave, pra gradient është ndryshimi I ngjyrave në mënyrë graduale dhe patterns një strukturë e caktuar e backgroundit të imazhit që ne duam të shtojmë. Në pjesën e dytë të panelit kemi properties adjustments dhe libraries, të cilat janë akoma disa funksione që do I shpjegoj më vonë, si edhe në pjesën e tretë kemi layers, channels dhe paths, që janë opsione që na hyn më shumë në punë gjatë editimit të imazheve tona. Diçka tjetër që vlen për të përmendur janë këto ikonat që na shfaqen tek paneli. Këto janë ikona si history dhe comments, të cilat përdoren
për të na shkurtuar punë. Nëse ne duam të shtojmë disa tulsa të tjera, mund të shkojmë tek Windows, te Window, dhe për shembull, nëse duam të shtojmë brushes, klikojmë të brushes, na hapet kjo tabela dhe automatikisht e kemi kaluar këtu. Në të njëjtën mënyrë, mund të shkojmë tek Window, të zgjedhim histogram dhe automatikisht na shfaqen këtu opsionet të cilat mund t'i përdorim më lehtësisht për të na kursyer kohë. Për të shtuar imazhin që duam të editojmë, shkojmë tek File, Open dhe zgjedhim lokacionin në cilin e kemi imazhin tonë. Unë po zgjedh këto që e kam në desktop, jap Open dhe shohim që do të na shfaqet imazhi në faqen tonë të punës të Photoshopit. Diçka shumë e rëndësishme që duhet të dim para se të editojmë një imazh në Photoshop është shtimi i shtresave të ndryshme, në mënyrë që modifikimet që ne bëjmë të mos jenë të parikuperueshme. Pra, nëpërmjet përdorimit të layers, ne mund të bëjmë ndryshime në imazh dhe lehtësisht ta heqim përsëri atë. Layersat ose shtresat janë një seri fletësh transparente që grumbullohen mbi imazhin tonë dhe ne mund të modifikojmë secilën veçmas pa prekur figurën origjinale. Për të shtuar shtresat e reja në Photoshop, shkojmë te Layers dhe në pjesën djathtas poshtë klikojmë te New Layer. Dhe siç mund ta shohim, na u shfaq layer i parë me numër 1. Diçka tjetër që ne mund të bëjmë është që të marrim layers dhe t'i bëjmë copy. Shkojmë tek layeri që duam të kopjojmë, për shembull te backgroundi, klikojmë me të djathtën dhe më pas klikojmë të duplicate layer. I japim OK, unë po lë emërtimin background copy, por mund t'i vendosim një emërtim tjetër dhe më pas shohim që background copy na është shfaqur si një layer i ri. Diçka tjetër që ne mund të bëjmë është të shkojmë tek adjustment layers, ta klikojmë këto dhe të zgjedhim hue and saturation. Në këtë mënyrë ne mund të vendosim disa layers të ndryshme me efekte të ndryshme, të cilat do të mbivendosen mbi njëra tjetrën, por në momentin që ne do i fshim një, do të na mbeten opsionet e tjera. Në këtë rast un po i jap një nuancë pak më të kuqe perëndimit të diellit. Dhe po e lë kështu. Po shkoj përsëri tek hue and saturation, na u shtua një layer i ri dhe këtu po i vendos një nuancë më blu që të bëhet pak më e dukshme rezultati asaj çka un po mundohem të shpjegoj. Pra në këtë rast, neve kemi dy lera me dy efekte të ndryshme në imazhin ton, dhe në momentin që unë dua të heq një nga këto, do të shohim që automatikisht efekti tjetër na mbetet. Po i bëj delete efektit të parë, me duke klikuar në anën e djathtë dhe duke shkuar tek delete layer, i japim yes dhe shohim që layeri i parë na është ruajtur. Në të njëjtën mënyrë, nëse me Ctrl+Z e bëjmë undo faktit që ne e fshim layerin e parë, shkojmë tek layeri tjetër, i bëjmë delete, yes, dhe shohim që layeri numër 2 na mbetet akoma dhe efekti që ky layer ka pasur na aplikohet akoma me imazhin ton. Po i bëjmë undo ose delete edhe layerit të dytë. Delete layer në mënyrë që të kthehemi te imazhi fillestar. Për të realizuar rregullimin të shpejta të fotos, shkojmë tek menuja Image dhe zgjedhim një nga opsionet Auto Tune, Auto Contrast ose Auto Color. Unë po zgjedh Auto Contrast dhe shohim që automatikisht na ndryshon kontrastin në foton tonë. Nëse kontrasti dhe ndryshimi që ne kemi është shumë i dukshëm dhe ne duam që ta zbehim pak efektin e këtij efektin që sa po përdorëm, atëherë shkojmë tek Edit dhe tek tulli Fade Auto Contrast e klikojmë dhe nga 100% që merret automatikisht mund ta lëm te 80% ose nëse duam akoma më të zbet efektin që sa po vendosëm, ti vendosim 1% më të ulët dhe kështu me radhë. Por unë po e lë 100% sepse nuk më duk keq, më pëlqeu rezultati. Një tjetër mënyrë për ta edituar në mënyrë të shpejtë imazhin ton është përdorimi i menus Layers,
të cilën mund ta hapim duke klikuar butonin CMD plus L në qëse kemi një laptop Mac, ose CTRL plus L në Windows. CTRL L, dhe në hapet automatikisht dritarja e levels. Nëse shkojmë dhe presets, të cilat janë disa opsionet të kryuara nga vetë programi, shofim që kemi disa mënyra që mund të përdorim për të edituar imajin tonë. Për shumbull, darker, increase contrast 2, midtones brighter, lighter, e kështu me radhë. Unë po e lë një custom, ose increase contrast 3, jo, kjo që në too much, increase contrast 1, gjithashtu në output levels mund të ndryshojmë manualisht duke lëvizur se sa shumë dritë dhe jetë duam në imazhin tonë. Dhe pasi kemi vendosur gjitha opsionet që duam, mund klikojmë OK dhe kjo na ruhet. Layers gjithashtu mund t'i hapim duke krijuar levels, gjithashtu mund t'i hapim duke krijuar një layer të ri. Pra shkojmë tek adjustments, klikojmë te levels dhe automatikisht na krijohet një layer i ri ku përsëri zgjedhim një preset të caktuar. Për të kopjuar një objekt në imazhin ton, do të përdorim Clone Stamp Tool. Për fillimisht do t'i bëjmë zoom në mënyrë që ta kemi më të qartë dhe editimi të jetë më i pastër. Për ta bërë zoom, shkojmë tek lupa, klikojmë tek plusi dhe thjesht e klikojmë aty ku duam të zmadhojmë imazhin ton. Më pas mund të përdorim handin për të lëvizur imazhin në faqen e punës në Photoshop. Unë do të përpiqem që të klonoj këtë mjelmën, kështu që shkoj tek Clone Stamp Tool. Fillimisht me Alt dhe duke shtypur te objekti që ne duam të klonojmë, mundohemi që të kapim të gjithë mjelmën. Sikur po e ngjyrosim, bëjmë një lëvizje të tillë brushit. Dhe pasi e kemi selektuar, duke klikuar në sipërfaqen e imazhit ton, do ta bëjmë paste. Pasi e kemi kopjuar, thjesht do ta vizatojmë mjelmën në vendin që ne duam të ashtojmë. Siç mund ta shohim në momentin që kopjojmë, na kopjohen dhe ngjyrat që ka vërdall të liçenit, por këto do t'i rregullojmë për pak. Siç mund ta shohim, pasi kemi kopjuar mjelmën, ngjyrat e ujit të liçenit nuk na përputhen, duke qenë se qafa e mjelmës ka kapur pak këtë pjesën këtu, që ka ngjyrë më portokalli se sa pjesa e poshtme e ujit. Për të rregulluar këtë, ne do të përdorim përsëri tool-in e klonimit dhe më pas do të përdorim Spot Healing Brush Tool kur t'i afrohemi më afër mjelmës, sepse për momentin kemi goxha hapësirë që duhet të rregullojmë. Pra përsëri marrim Clone Tool, gjejmë hapësirën që ne duam të klonojmë të ujit, unë po zë këtë pjesën këtu, me Alt të klik, dhe më pas e ngjyrosim këtë zonën. Të të bëjmë kujdes si mos të kapim trupin e mjelmës. Për ta bërë më sakt, japim akoma zoom, që të shohim se çfarë po bëjmë realisht. Përsëri marrim Clone Tool, me Alt klik zgjedhim zonën që duam të klonojmë dhe duke mbajtur butonin shtypur thjesht e bëjmë paste. Në anën tjetër do të marrim këtë pjesën këtu, Alt klik. Pasi e kemi rregulluar pak a shumë përmjet klonimit foton ton, për të rregulluar këto soft edges rreth kokës së mjelmës, do të përdorim toolin Spot Healing Brush Tool. Përsëri, do t'i bëjmë zoom imazhit në mënyrë që ta kemi pak më të qartë se çfarë jemi duke punuar. Dhe
do të mundohemi që mendimin në spot healing brush tool të rregullojmë këto gjërat e vogla që na kanë mbetur pa rregulluar. Në këtë mënyrë mund të kopjojmë objektet e tjera në imazhin tonë. Për të parë se si funksionojnë layers realisht, nëse neve shkojmë te background copy dhe klikojmë këtu, na shfaqet vetëm backgroundi original, i cili është imazhi original ku nuk e kemi mjelmën e shtuar. Në momentin që neve e klikojmë background copy për ta parë, na shfaqet mjelma që kemi kopjuar. Dhe në çdo moment, çdo ndryshim që ne bëjmë në layers të ndryshme, mund t'i fshim apo t'i editojmë dhe duplikojmë në çfarëdo lloj momenti. Pa prekur imazhin fillestar. Për të zhvendosur një objekt nga imazhi, duhet që thjesht ta klikojmë, ta selektojmë atë në mënyrën më të mirë të mundshme. Disa mënyra se si mund ta selektojmë imazhin janë duke përdorur Object Selection Tool. Në rastin ton nuk arrin të selektoj hijen, kështu që unë po përdor Lasso Tool, që është gjithashtu një tool për selektim, por ndryshe nga Selection Tool, me Lasso Tool mund ta bëjmë selektimin në mënyrë manuale. Pra, i bëjmë zoom dhe selektojmë mjelmen që ne duam të heqim nga imazhi ynë manualisht. Kapim të mirë më këtu më mirë. I kapim edhe shadow pak. Pas e kemi selektuar, klikojmë me anën e djathtë dhe shkojmë tek fill. Tek contents, zgjedhim content aware dhe i japim OK. Shofim që automatikisht mjelma që ne kishim na është vendosur. Duke qënë se imazhi që ne kemi është pa kompleks, duke qënë se ka valët dhe ngjyrat e ndryshme të liçenit, zhdukja e këtij objekti nuk është aq i qartë dhe aq i pastër sa do ishte në kushte normale. Gjithsesi, në këtë rast ne mund të përdorim Healing Brush Tool në mënyrë që ta pastrojmë imazhin. Pra duke përdorur Healing Brush Tool, do të bëjmë këto lëvizjet duke u munduar që ta pastrojmë imazhin. Mund të përdorim clone për ta edituar akoma më shumë, por unë nuk po merrem me këtë pjesë tani. Shkojmë tek lupa, i bëjmë zoom out dhe shohim që kemi arritur ta heqim mjelmën tonë nga objekti. Shpeshherë na duhet që ta presim imazhin tonë. Për ta prerë imazhin, shkojmë tek crop tool dhe klikojmë atë. Mund të zgjedhim që ta bëjmë crop imazhin manualisht, pra duke i lëvizur kursorët aq sa ne e duam imazhin dhe çfarë duam të përfshijmë, ose mund ta bëjmë në këtë mënyrë, ose mund të shkojmë tek presets, të cilat janë të gatshme, dhe të zgjedhim një nga përmasat që na shfaqen këtu. Në momentin që e vendosim se si duam ta bëjmë crop foton, i japim check dhe bëjmë save. Për ta bërë save, shkojmë tek file dhe klikojmë save a copy. Nëse duam ta ruajmë si një kopje për ta postuar në social media apo për ta printuar, zgjedhim formatin JPG, ndërsa nëse duam ta ruajmë si projekt në mënyrë që ta editojmë dhe të ruajmë të gjitha layers, zgjedhim në Photoshop. I japim save dhe na ruhet në lokacionin e duhur. Kemi mbërritur kështu në fund të këtij tutoriali të shkurtër. Faleminderit për kohën, dhe mos harroni të bëni like dhe subscribe për më shumë video të tilla.